Jo, me kujdes fjalët e zotit Bashën, hyrje të këtij takimi. Dhe tani ndiem dhe un pak i çuditur pse zoti Basha çuditet që 30 vjet pas pluralizmit ne jemi mbledhur për gjëra të cilat mendohet që nuk mund të mblidhemi. Në fakt un mendoj që zoti Basha nuk ka pse të çuditet për një gjë të tillë. Jo vetëm Shqipëria, por më shumë se kaq. Bota sot ka probleme shumë të mëdha të lirisë. Rëzimi e establishmentesh, ardhje të çuditshme, një vizje madhe ekstremit të djathtë që do të përpiqet të marrë pushtetin me populizëm, që ne i përcjellim çdo ditë ngjarje nga bota, dhe sigurisht edhe gjërat që ndodhin te ne. Dhe unë besoj që zoti Basha asgjë s'duhet na çuditë. Sepse ju tani keni dalë jashtë sistemit. Por ju pak e keni në re që kjo media ka shumë kohë që ka dalë jashtë sistemit. Do shta e shikoni tani që kjo ka ndodhur. Sepse tani ju do shta shikoni në një mënyrë më të drejtë, më të hapur dhe më të ndershme. Do shta, ha? Nuk e dim plotësisht. Kështu që unë besoj që ju s'keni pse çuditeni fare, pse Edi Rama ka marrë në dorë stafetën tuaj dhe e ka bërë 1000 herë më baltë se dje. Ju dje kërkuat ndjes për para shumë njerëzve në protest, keni bërë gabime me medien. Por unë kam idenë dhe frikën që në qofë se ju do vini nesër, mund të bëni të njëjtat gabime. Në paradhoma tuaja, pushtetit, do të rishfaqen njerëzit të cilët për cilët të mediat të cilën e punojmë sot punonim dje ose mediat që kemi patur shumë vite më parë dhe ju do t'i merni të gjitha këto dhe do t'i shfrytëzoni si që ka ndodhën këto 30 vjetë. Jo ju personalisht, se ju nuk kemi qenë kryeministër. Poshtë kryeministit në ushtrimin e pushtetit në kohën e zotit Berisha. Po, zotit Berisha ka bërë pothuajse të njëjtën gjë. Në paradhomat dhe në zyrat e tij kanë qenë njerëz të cilët kanë marrë përfitime nga media të mëdha. Kanë qenë njerëz provizorisht ata siç janë mësuar, si atë ju keni ndryrë deri në gjykatat e shkallëve të fundit për t'ju dhënë atyre gjëra që ndoshta dhe nuk ju takojnë duke u shtruar trysni në gjykatat vendore të gjykatës Shqipërisë. Kështu që ne do të na duhet të pyesim nëse nesër zoti Basha ju vini do bëni këtë që keni bërë edhe dje. Ju, se disa kohë më parë një regjisor me cilin unë punoja për emisionin tim Regjisor i Mençur, më thoshte që ne nuk shohim atë që do që ne shohim vetëm atë që do ikë, jo atë që përpiqet të vijë. I mbushur me të mbushur me mbledh me nga balta që ka krijuar ai që është në pushtet, nga gjendja që ka krijuar, ne nuk e shohim atë që do vijë, që mund të bëjë një të gjitha, siç ka ndodhur këto 30 vjet. Ndaj unë mendoj që ju nuk duhet të çuditeni. Tjetra pastaj për të kthyer te ajo çka shohim, mu e thash që kryeministi që ne kemi, nuk është, është e rëndësishme për ta thënë, se nuk ndodhë në asim vënd botës që kryeministri vendit, njeri u i pari vendit të betë bullisti mi mathë në botë, dhe të bërë e tiketime të kadrinjve, të kazanve, të derrave, të harbutve, nuk e të mbaj mëndije që shtoj për dje në kongres, nuk ndodhë në asim vënd botës. Pavarësisht dhe nga halli që ai ka, për tregur vëmendjen për hallet e mëdha që i kanë rënë mbi shpinë. Nuk ndodh me kryeministin. Mund ndodh me ne. Mund ndodh me qytetarët e tjerë të Republikës së Shqipërisë. Mund ndodh me këdo, po me kryeministin nuk duhet të ndodh. Por nuk është vetëm këtu. Kjo është aparenca.
Shiko sa interesant jemi ne, që nuk ndodhë në botë, zoti Basha. Se ndoshta dhe ju e keni berore, blini, edhe ju mund të keni ndërtuar portale. Portalet janë pjellë e një shtrëngese, një lindje e vështirë, për shkak se median klasike e ka rëmbyer qeveria. Me të gjitha mënyrat që ne i dim tani dhe asnjëri këtu s'ka nevojë të themi të përmendim emrat apo. Por nuk ka rast botë kur pasi lindën këto portale, sajtet, media online, qeveria të ndërtoi median e vet online. Paralel dhe më të fortë se të paguaj para. Të paguaj para që portali Tira, mos përmendim emra, të thot në mëngjes që Erjon Velia u çua dhe përmori në orë 9:32 minuta. Në 12:21 minuta mbolli një pemë në filan vend. Pra, është nuk ndodh në botë, nuk ndodh. Ndodh vetëm në vetëm këto, që qeveria paralel ndërton, fillon me RTV-n, që asi diktator, asi lloj, nuk e bën, dhe vijon me blerjet masive të medias online. Dhe britma është për këtë media tani. Duke patur parasysh që pjesa dërmuese e medias klasike është e kapur. Dije në emisionin tim unë anonshova një shkrim të një djali të ri, Endri Shabanit, që e botova para disa ditësh te sajti im. Takim me diktatorin, thashë. Dhe thoshte që unë isha në shtëpi bezdisur me adoleshent në shkollën e mesme dhe po përpiqesha të fshihesha të mos bënja detyrat e fizikës kur bie telefoni dhe më thotë jam Edi Rama. Duhet të ku do të takohemi? Kishim bërë në shkollën tonë një takim disa ditë më parë dhe unë për të shmangur gjithë atë rutinën i thashë që unë ngrita dhe ndolla kundër gjithë të thashë edhe një gjë që kishim ne si të rinjë, e gjitha ju në e rëzuat, sepse në e bëtë këte, në e bëtë të. Rama i shqesuar e thiri pra në telefon dhe këj grup të rinjë shkuan të zyra e ti. Dhe Endri Shabani thot që për 5-6 minuta, këj njëri me një telefon në dorë i sidhi të gjitha halet që ne kishim. Të gjitha që farithama ty, dhe të gjitha që unë kësha thënë disa ditë më parë. Dhe konkluzionit ti që ky është takimi me diktatorin. Së diktatorët ndryshojnë në formë. Hitleri ishte një tjetër. Hoxha ishte një tjetër. Dhe i këmë thotë, pasi na i zi dhe gjitha i këmë në punën tonë, dikush duke menduar që ore mos, pësis në kujtuan dhe halet të tjera, që a thoshim këti njeri u të na i zithe. Apo, që është këj vend që ndodhë këshu, më është të menduan dhe për këte, kur a zitjet e së më dhe të menduja, thotë sepse një shokuim më shteti dorën të supi dhe tha, e plako, e peqra njeri u është, kotë ke menduar keq, e zhjidit e gjitha. Ku di ky që bëjnë dhe poshtë? Një loj, zëri Basha, si 30 vjetë, mbi 30 vjetë më parë, për një loj edhe si që keni bërë ju gjerat. Qështja është që ta përmbledh të ju tani, zoti Basha, që kini dalë edhe jashtë sistemit, dhe eshini që dhe media është jashtë sistemit, mos ma thuaj me fjale, se ti do ma thuash mua që unë e bisi pyrje këtë për të, se do ma thuash që ne do ta bëjmë të gjithë, se do vim në pushtet dhe do bëjmë të edhe, sigurisht të do ta thuash. Por, frika është e madhe që edhe ju do përpiqeni do vini, se do vini një ditë dhe ju nesër, pas nesër, ose sot. Po mos vallë do bënit një dhe një që është bërë këto 30 vjetë dhe pastaj. I ikën pas s'ka kosh dhe e e fajnë ati tjetër që vjene me radhë. Pra, ky është problemi. Dhe është një problem, mendoj, shumë i madhë në këtë vend. Faleminderit. Faleminderit, zoti Rakipi, të shi zoti Basha të bënë dy sfida edhe nga Bileka edhe nga kolegu Rakipi. U e di nëse do dëgjoni edhe kolegën Qipa e pastaj të bëri një reflektim të uajnë parë o do ndërhyrni tani? Një ndërhyrje të shkurtër, okay. Mendoj të ishte...